pritëtjera që mund të bëj besimtari apo besimtarja, më thjesht unë do t'ua kisha këshilluar një form namazi, një form faljeje, 2 rekat, 4 rekat, 6 rekat, 8 ose 10, sa të doni, e rëndësishme është që të bëhet me përkushtim, me bindje, edhe me përulësin më të madhe, duke lutur Allahun Gjeleshanu pas asaj që Allahu të ua falë gjdo gjinat tuaj që keni bërë gjatë gjithë vitit, inshallah. Allahu është falet shumë edhe e don faljet, edhe inshallah na falë. Është i mirë të bëhet një namaz shtu. E bëj njetë fali 2 rekat namaz për ndërë të natës e kadrit. E bëj njetë fali 2 rekat namaz për ndërë të natës e kadrit. Për izat Allahu që drejto akibles, Allahu Ekber. Këndojmë Subhaneken, Eudhu Billah, Bismillah, Rahman, Rahim. Këndojmë Elhamdulillahi. Pastaj është mirë të këndohet 3 herë inna enzelnahun. 3 herë inna enzelnahun. Edhe shkojmë pastaj në rekatin, në ruku, shkojmë në sejdë, ngritim në rekatin e dytë, në të cilin me Bismillah këndojmë Elhamin. Pastaj këndojmë edhe 3 herë kul huvallahin. Edhe shkojmë pastaj në ruku, shkojmë në sejdë, rrim ulur në tehjat, këndojmë Allahumme salli ala Allahumme barikala, edhe duat edhe japim selam. Pastaj kështu mund duhem edhe 2 qirë, edhe 4 ose 6. Pa marë parasysh, ata që nuk e din përmenç inna enzelnahun, mund të këndojmë bas Elhamit në çdo rekat të tyre, mund të këndojmë 3 herë kul huvallahin, domethënë edhe në rekatin e parë, edhe në rekatin e dytë. Ajo që është e rëndësishme, është rëndësishme duaja që do të bëhet mbas këtij namazi, normal me tespih me krejt. E rëndësishme është ti çojësh duar te Allahu Dhul Xhelal, edhe t'ja shprehësh Allahu Dhul Xhelal në detaje nëse don çdo gjë që ti don, çdo gjë. Mos lexo pa i kërkuar Zot, krejt kërkoje të mirat të kësaj dynjaje, edhe të mirat e botës tjetër. Normal të mirat të cilat vërtet logjikisht kanë të mbajnë, jo të mira, jo se Allahu nuk mund të t'ja, por mos e shkil vetveten duke kërkuar gjëra që mund të të bëjnë dëm në shtëpinë tënde, në familjen tënde apo që mund të jenë pengesa për udhëzimin tënd. Jo, kërkoje të mira që ti e sheh të arsyeshme për ti, për familjet, për fëmijët tuaj, për baballarët, për nanat, për ata që kanë vdekur, për ata që janë gjallë, për ata që janë të sëmurë, për ata që nuk janë të udhëzuar, ti udhëzoj. Domthon, bën dua, kërko çdo gjë nga Allahu Dhul Xhelal, sepse në këtë natë, siç thot Muhammed Mustafa sallallahu alejhi wasallam, çfarë do gjëje që ti kërkoni Allahut, Allahu nuk na kthen duar bosh, edhe nuk i kthen prap duat tona. Edhe plus asaj që thot ai që mbrin në këtë natë ta shfrytëzoj në këtë maksimum, Allahu do t'ja falë të gjitha gjinat që kanë kaluar, domethënë. Gjitha gjinat prej këtij Ramazani deri në Ramazanin tjetër që kaloi, i ke të falura inshallah gjinat tuaja. Vetëm kaloa mirë, vetëm bën dua, pendohu për çdo gjë që ke bërë. Kërkoj Allahut falje, tregoja hallin tënd, tregoja nevojat tuaja, tregoja gabimet tuaja, tregoja pengesat tuaja, tregoja nuksonllëqet tuaja. Tregoj Allahut gjithçka që nuk mund të tregosh as dede babës apo nanës tënd. Domthon, edhe sekretin më të madh tregoj Allahut inshallah. Nuk ka më nevojë ti të bësh lloj-lloj istiharesh apo lloj-lloj namaze që është nata e mundësive i dashur vllai, nderuar motër. Tregoj Allahut për gjithçka. Ai e din, por don ti që tregojsh atij. Domthon, ai don ta mbaje lidhjen tënde me atë direkt, ta mbaje të gjallë përmes qarjes së detit dhe hallit. Andaj lut Allahun Xhelalu që çdo gjë që do t'i tregojmë, do t'i kërkojmë Allahut Dhul Xhelal, që është e mirë për ne edhe për këtë dynjë dhe për botën tjetër. Allahu na i pranof, ya Rabbul Alamin, na i pranof të Ramazanin ton inshallah, edhe të bëjmë duan që ka përsëritur Hazreti Aisha radhiyallahu anha, që i ka thonë ja Resulullah, nëse arrij që ta qelloj se cila nat është, çfarë duaje të bëj, ka thonë duaja më e mirë është të bësh Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Zot, ti e fales, bujar, e don faljen, më fal mua. Shumë e thjeshtë është. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbu al-'afwa fa'fu anni. O Zot, ti e fales, je bujar, e do faljen, më fal mua. Do thon, edhe siç ka thënë pejgamberi alayhisalatu wasalam, duaja më e mirë është duaja që kërkohen dy gjëra. Duaja që kërkohen të dy gjëra. Ajo përmes të cilës e kërkohen të faljen edhe shëndetin, al-'afwa wal-'afiyah. Më thonë, sonte më së shumë t'i kërkoni nga Allahu Dhul Xhelal që u falë, të na falë neve edhe të na falë shëndet të gjithë, ya Rabbul Alamin. Sepse nëse do kemi, inshallah, shëndet ashtu si që duhet, për mes shëndetit do të mund të jarim të gjitha, inshallah, edhe pendimin, edhe namazin, edhe gjitha të mirat. Andaj, nga kjo vinë gjitha të mirat, e kësaj bote dhe botës jetës, tjetër për herë ju qoftë, inshallah, kjo natë e madhe, na qoftë të gjithë, ya Rabbul Alamin. Lusim Allahun Xhelalu.